Pse? Mërzitën e burë se s'lanë me ne, të bu për zotë më Allah, po nuk kanë veni duhe për mu, do të me dalë për i të Unë s'kuptoj o shok se mirë jo valla, kur të çosh e kjo do të me matë o valla, ose ta lamë sa është vend për budalla. E po dalë pse s'të për zotin mos kam pa një vend shumë. O po, a mua mend që më ka pas saktë në visi Vlorë se kam pa falë një herë. Në privat më ka marrë të qajtë e kam falë, se diku ku. Tani merrem ban mu si gjel, po tani mos më merr respektin për jo valla. Po lema burra Aron, me Klevisin do merresh. Po jo, unë e merrem me... Unë s'ka lidhje me të thonë se gjithë se cili ka rendin e vet. Bazë kohës, koha kam i vërtetu të në. Qa kam Po çau, u zi tash ju, pas u zi tash. Ja, pa njera, zhova, të më bon si gjel, unë të desh me bo një muhabet, është se më prej pak një video të profesorit, hin kë jo, po të kam tenë. Ku doli jo, të kishin sot me i dalë zot vetës, do me i dalë zot tjetër. Hajde tek e tek me mu. Qa tek e tek me shëfti, e din që e marrë shtëpi, të më thu hajde tek e tek, pra e din Qa shumë ta, mirë se qa ta, hajde tek e tek ropta. Ropta e tu tall apo jo, rop? Më vdek familja Po s'po shoh, tall. ta kam falë diçka një herë. Pse ti s'ke pikë moralit, tjetri ka. Mate mutin e fjalës, ti ndoshta s'ke drejt as të thon legend, shoh ti s'mos pse s'ke drejt ti mos ma thuj mua vëlla. Klevis Nuk e di. Shela në top list. Hyni te top lista? Po për zotin ma me dy kam, po një vetë me zë. Ka hyrë në top list Klevis Shela. E o shok, e kam falë një herë, o shok, më ka marrë WhatsApp me se ti zoj të qajt. O. Po faj. Shkuni gjithë Klevizit ke hyrë në top list. Pse e merr me respektin për dobësi? O Klevis zhdeshe ti. Vend parë është, në qa veni është o kusho? Le, po sa kje se s'kam, të më pra. Shkoni të gjithë ai, shkruani që e ke fut në top list, të gjithë. Mirë, mirë, më kërkon. Do ikin paranoja tani ajo biçe, sa ti thojnë këta. Po s'kam një telefon tjetër ta shoh, bro. Unë me mi hava, më janë të mi truni, stres më ndal me bletë. Unë hajde tek e tek. A i kujto se është të fol me Kozakun o kushë? Si të pa bojnë pra tek e tek, pra do me mul ti mu. Po ti Kozak, shiko këtu, shiko i sekond me vëmendje, du vëmendje, një më kështu. Po, më falë kushë, po isha tu bë kët direkt këtu e kam menë. Në sekond tani. Ti e din që e marrë shtëpie? Po. Bukur. Ti nuk hyn dot në Itali se ke problemet e tua, ti këtë e din për veten. Po. Pra si më kërkon ti mu tek e tek kur e din se s'mund vi as në Shqipëri, as në Itali, po e Po do desh kusho? në mund në publik. Po ti si në klas 4 me u zi tek e tek, po se i shive rop mua Po jo, më, ti që e the këtë fjalë, a deshte me mul ku kishe qëllimin? Tek e tek i bie pra me të rraf. Po pra, për desa s'mund të takona, pra je desh të desh me mul publikisht, se ti ti s'ka për të nurë. Pra thjesht po jetu për me mul publikisht. O çuna, shkoni ta i shkruani të gjithë, pas kanë fut në top list. Jo, tha nuk vjen dot, po e tash na vjen dot në Itali te jo. Shkoni të gjithë, jenë top list o Po, na taron. vjen dot jo, pa të për shka po thu? Për me tul pra, po jo, mër kusha, se s'kan mujtë me mul. Burra, Po kushe, po më gjove mu qa jesh, po po kushe, qa jesh alle gjie, burr, djalë, le, hiqu ti ma kushe, burr, pash kishte, se s'ka shajt nga familja, le. le. Po shajo, je po muli mu të telefon legend. Nuk ka sha më kushe për lerë, se Pa po sha, pa herë e ka falë. Ka falja dhe i herë se su për në anë. Mas zoti se fal, veç mos mu, veç në kjo ftaj më i fort në mbra. Emër Mos u Klevis. fal. Në top list djali. Zorri plakën, zorrin ka Po me kë po u zishe, pash kish laçit o kusho. Jo, maj pa ishin të bën dy muhabete me atë profesorin se Po më shkushin dhe mu të kërkon profesori, thash unë erdha, 5 minuta. Jo, mos më kërkon. Po thjesht ishin të bën dy muhabete, i thash Levi se del është se i një kështu, del pak 2 minuta se kam, jo tha, që pse a ke ndaj po, thash kam një muhabet, thash punë sherri me ta. Tha mu tha, a të tha fol, tha pra, se e kam temin, tha, i dal krahun, që e kam nga shkapaj. Kush tha i dal krah? Po më kë, Levisi. Klevisi. Po. Po Klevisi s'është nga skrapari. Po sa pra, po kur do njëri me zonë pretekste, si do hënë prapanica, shok, janë pretekste sa doni. Ta shoh nga telefoni tjetër, po çfarë po bën djali? S'ka me skrapari. Po ti djalë, nuk ka me skrapari me i dalë zot Levisi, as profesori, as Aroni i Shkodrës, as Dukagjinit, as Kozakut e Pelin. Ne jena fundi të nxjerrës, o vlla. S'kena nevojë reprezenton tjetër kush ato vende. Muhabete kot këto TikTokut. Mundohen me la mot me shurr, ja qytetin, përmendin qytetin. S'ka të bëjmë qyteti, çdo qytet ka burra të fortë e të mirë e të legenda. E të betohem TikTok janë më legenda të tanë qyteteve. Kjo e fillu toni po e pa e. Duhen me pa e pa kë. Si, s'po bëva bënoja, që drejtë. Ta qifshin motrën të dy o buki. Ore juve do të nxirrni mua, ke ka vështirë mua vetë. Kush do të nxjerrë kesh ty valla? A edhe ti o zotri, me fuqe me maç. Me fuqe me maç. Me mua se ti. Ti me mua zë. Po vetëm me arsye. Po unë gjithë me fuqe me maç. Edhe unë nuk të ngacmova fare. Po unë gjithë me fuqe me maç, s'muni Vetëm ta futa bllok edhe s'të përmenda ma zero. Ti ça bone? Kur futom tek Semi, Mere bllok mu. Keshmanit, Keshmanit foli fare një qia motra, Keshmanit foli mikrofon mbyll. Mikrofon mbyll tjetër, jo valla s'po fliste fare. Bllok aty. Bëra ty, bëra Semi. Pas kanë dalë kundra, ky babali, pas ka ikë druri. Reva po do të matësh fjalën para se ta lëshosh o kozak se e të hek ti fjalën po se të hek gjithkush. Po, kush e kujto se kur është me mua ajo, po. Kujto se ma thot mu në i fjale varrikar, ne si thena gjë, po. Po kozak sa e zi me diken 13 minuta, 30 minuta nuk foli se tutem se gaboj. Po be, pandi. Ka nuk foli për 30 minuta kur zihem me ty nuk foli se. Aron ti mos i krahaso të gjithë me veten në bursë, se janë të gjithë për shembull. Po penoj është valla, do të më mot fjalën o valla, se do t'i rrish mrapa. O valla, unë nuk mund të them ty për shpirt babi të kozak kam me të vra se do të më të vra, o valla. Do të më të vra se e thash. Ose më kurr. Se mos i më fjalën, po nuk e tham o vlla se e moti mylli ka për pisk veten e nuk e lëshoj fjalën. Ure nuk e keni problem o vlla mos me mojt fjalën. Fare, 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 fare. Nuk e ka problem kur kush më o vlla. Kur kush më me mojt fjalën, kur kush se ka këtë problem. Ai mori dhe audiencë. Më mori audiencë po të Ai e ka marrë për dobësi, ka thënë hajde se Hajde, ta shumë si tregojnë farin ti. Trapi është i ulur, Për, për gjon, më të shtrejtë si e kam bërë. Mos u lusha sa herë hin live, o zot mos më has në sherr. Se nuk, e një vete nuk, unë e di se sa i keq në sherri. Kush e njeh e din se unë e njoh sherrin. Unë nuk i them sherrin me më me grushta, po as me shelma, as me të shame. Por pasojat i di mirë funin. Funin pak kush ja din. Ata si ja din s'janë TikTok. 99% s'janë TikTok. Deklarata. Funi i sherrit është i pistë. Është i keq. Edhe për fitusin është i keq. Ore, kush kupton, kupton. Sherri, funi i sherrit, kur shkohet në fund, është i keq edhe për ata që e fiton, o vëlla. Ka ikun paranoja. Unë shumë i keq, nuk e du, nuk e don kurrë djalë si ka dy lugë men edhe thjesht nuk e don. Tani ju e lëshoni fjalën si lopa Bogdin, si lopa Bogdin. Hajde mrapa në WhatsApp, më fal. Ose pap, ose ju o vlla se të ose s'po. Po të shajnë, po le të shajnë mor zotni. O e ka të fitu me biletën me sha sa don tani. Ç'është kohë, ai e cili ka sha, po. O, o prof, ja se po tregon histori. Gjoj. Është në Skrapari, ka të profesori. Dhe profesori në Skrapari është, Allah, s'mova gjë, tash vërtetën. Po, po, në Skrapari jam. O Klevis, po do t'i kuptosh edhe një herë. O Klevis, do t'i kuptosh edhe një herë. Unë pastori, gjatë i themi, Mos luaj me zjarrin, gjatë se mirë. O, bo, bo. Hajde tu. Sa i thua, hajde se më me zjarrin. Ashtu sa keq flet o Klevis. Po ta kuptoj. Jo, po do ule çik zërin, hajde se është e katër që ma bën mua të këtë jo valla. Nuk ka dhe me semin. Pse më thesh kundra mua ti valla? Çfarë të kam bërë unë ti? Po ty apo na njeri këtu në TikTok apo na njerëz. O Deni ba, o mreti venit, ku je Arden? Ku je Arden? Po ti, një sekondë, një sekondë. Po si erdhi gjatë Gjisemi aty se ti kishe bërë blok? E shef se ç'a erdhi? Ti se kishe bërë blok, si erdhi? E ka adresë të re, po e kanë fut. Jo, jo, ata adresë ka. Po ka 500 adresa, çfarë ti Ata adresë ka, ata adresë ka. Shkruani pak anë, jem top list, jem top list, jem top list. E shikon? Ore, po ti edhe mua, Klevizo, s'kam faj unë, Klevizo. Edhe ai, edhe ai të folja vetë ashtu s'ta ka fajin, po ti s'kupton çfarë thua. Miro tani juve ça jeni ju? Tani po vini kundra mua, gjithë juve. Si shko beti? Po s'ku vend kundra ne. Ti u zure me atë bëre bllok mu, aty, si ke bërë një, i bëre keshmanit, bëre gjithë. Ore ka bërë bllok të gjithë, mos më keni mua kundra o vlla, se do dal aty nuk po marrë pastaj me video. Po ti po thu po komenton. Po çfarë ti profesorin e në tjetër sa respekt. Mos ma sillni unë vlla, më vdek shinxhi se kam mallet e mia. Ore çuna, po ti dal ti. Si po komenton ai? Ore ka të drejtë se kuptoj. Ore ka mallet e mia. Ore ka halle, ka probleme, është e puna, puna s'po i ecën, njerëzit po ja bëjnë malore, ka ka lëvizje. Puna s'po i ecën. E ky. Ka drejtë lëvizje profesor? Po normal që ka. Për çfarë ka drejtë profesor? Po lëvizja është pjesë e tavolinës rrumbullakës. Po. Për ati Kozaku, mos ta qeni, do të shkura do, do të shkura do, ato mustaqe, po. Ty është shirë, kur djalë. Sa për djeni, kjo adresa këtu që do të mendon dy Unë shkreti tu e mroj, tu i thënë, Aronit leja i më shanë mu. Leje ma kusha për zotin se gjynarët, edhe unë e gacmoj e bëjmë shaka, leje që ti e kusha për zotin. Kusha do të ulësh zërin, thotë, e ke parasysh edhe më ofendon mua dhe ulë zërin. No, sem. Jam 34 vjeç, unë shoh. 46. Ti më ke ofenduar 4 herë, më ke thënë 4 herë na çave kari, na çave kari. Po pse më thua mua like të më çave karin ti e vlla? Si unë së, së them për asgjë, për asgjë. Futemi këtu edhe kaq, ti si ke konfidencat me mua vlla. Se s'më ke shok, e kupton? Më njeh këtu në live. Lëvizje 36, je 36 vjeç, je 36 vjeç, je 34. Aq më keq. Ça të bëra unë që më thua më çave karin, të durova një herë, dy herë, pesë herë, 10 herë. Edhe prapë s'po s'po të dalë ullin. Se më ke respektuar, më ke ndihmuar ta di. Ça do ti tani? Do ti bëj 2000 euro në të ti dërgoj me Albani kollën me atë shokun. Ti dërgoj ti them na Alban 2000 euro, dërgoj atë gjatë Semit, se na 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 hoshi trurin o vlla. Po pse, për çfarë Po na ulti tani, apo ça, si është muhabeti, se s'po e kuptoj. Hajde fol tu vetë, o vlla. Te paramrë nuk të fola, ika. O 50, po normale. Kaloj djalin paranoja shumë. Ul, o vlla, po ça po mul? Kush muhabeti, hajde thuaj këtu live. Te ma ke thënë katër herë, më çave kari, më çave kari, syt njerëzve. Kam dhe njerëz, unë kam dhe miq këtu. Kam dhe shok, kam dhe njerëz që më ndjekin mua gjithë këto vite këtu. Po mirë, ne nuk po vendohemi Klevis kur na thotë do të bëjmë bllok, s'u fut me live një herë tjetër, çfarë kujton? Ore ti ma di tipin mua, ça? Po ta di tipin, po ta di, mban mend kur u fute isha unë ti Semi dhe Aleksi, edhe futem live edhe the, ore ju, dini ç'kishte thënë Bluni Gifte? Mban mend? Një herë ti e gjithë Semi Po, të po, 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 se unë pasha në privat, o, o vlla, mos e bëjmë atë se njerëzit o vllai. Ça ke ma Klevis e po? Se na ofendon. Ça ke ti? Po unë tu i thënë burrit tu leje Klevisin, ti flet keq për mua. Po të vit aty tani të ta shih atë bythën, kurvë. U Semi. Po më shumë qaf legen muti shpërdhat. Ça do? Do ta nxjerr ty gjithë inatin tani. Ore qetësohu po. Ore ça do? Më vdekshin gjithë, më vdekshin gjithë, ta marr taksi tani. Do të vi aty mua aty tani do të mbaj kështu. Dhe do më dil poshtë. Ore, ore ti s'ke, ore ma mon më sajde, po le ta edhe këtë vitrin brava vitit të rishit bëjnë një gjë po. Një gjë këtu. Ça problemi ke shumë? Ça po? Po ti çaj gazetari, o shok çaj ti gazetari je ti? Po jo, më unë isha tu e mroj, tu, tu, tu i thënë atit leje, burva i lesh, ashtu e ka ky. E për të mbrojtur e mbroni ju, po në live nuk Ka, ka të mbrojtur si ti, o vlla, një sekondë, një sekondë, po e mbron ti. Ka mbron ti, vlla, si ky me Semi, ka të mbron ti, Semin apo këtë? Jo, jo, po është zënë me Semin, vlla. Ky, po të mbron ky është servil apo? Po është zënë me Semin, ik. Ky është servil o vlla. Ik. Me Semin, o, po, po, po. Po të paktën e, unë një sekond, unë të paktën ça po them këtu, e them këtu. Po unë si puna jote nuk jam që ta shaj Semin, e kupton vllai? Unë s'e kam sha njëherë Semin. Ti s'e ke sha? Betohu ti. Asnjëherë. Betohu ti s'e ke sha ti Semin. Më rob shpia asnjëherë. Për kokë çunit. Pu ti, varikars, pu ti. Njëre, byth, shqip, kurvë, meme, meme, tu. Bythshirë je ti edhe lege. Kanë futur në top list. Je futur te top lista. Ki mendje. O xhaxhi Semi, me Je futur te top list. E, ki mendjen te top lista. Mirë ose te top lista. Unë doja me të heq. Ka fut pra burri ujë shparë. Mirë. Vazhdo shaj ti njerë. O Blevis. Le të vinë, o vlla, le të vinë. Lere atë një Po mos shaj njerëz, vlla, pse s'rrit ama? Po dëgjo shokun tat. A do të ishte i nxehur, ishte i nxehur o Blevis. O Visi. Po s'koni mua juve, po mos O vlla, ngjo këtu. O vlla, e, e kërkon belan me vet. I, bu, bu, po i thosh Aronit, O vlla, e amon kërkon ai leje. personi që erdhi këtu vet, te live që ishte këtu. Je në top list, E kërkoi ai vet, iku, mbaroj. E vulosën. E kërkoi ai vet. E, Po nuk e kërkojmë valla. o Kozak, o E kërkoi ai vet. Ndërkohë hapi lojën bëjmë lekë valla se po rrim kot o Blevis. Jo, jo, se më gju Semi o burr. Jo, jo, mos se ja, gju po Semi. Blevis. O vat. Vata Sem. Nuk e hap profesori. Hiç më. Por e sa hap Blevis jere. Ti i the mos e hap. Po Semi kam pas, kam pas respekt për ty vlla. Prapë ke respekt o Blevis. Je vërtet burrë të respektuar për një për gjërat që bën vlla, humane. Po për Po. këtë gjë nuk jam dakord vlla, që të më ulësh mua, të më dalësh Mirë, mua. o Blevis, gjë mua. Në I moment thuj, që Blevis, më gjë. thua, Çave karin këtu në mes atë live-it. ditë që ishe në live mund i Po, thoshe. ka të o, drejtë se- të thotë. Se ma E ka, thot këtë, e vlla ka ka dire unë. autorizimin ta thotë. Kështu E i ka thoshe, ti sa autorizimin është ta më Ti e thotë, ka se ti autorizimin, e ka me ty Mos e ose me bllok. ta Po. kari me ty njerëzit, jo me mua. Ore, e ka autorizimin me ty sepse ti e ke ul kokën te Semi dhe ai ka drejtë ta thotë fjalë ty. Ti e ka mul kokën. Për E çfarë ke kuptimi ul ka mul? kokën. Ke ke ul kokën ta. Se futin triga ti Kozak tash jo vlla. E mos po fusin triga, po thënë vërtet. Për çfarë kuptimi Po e ka ishe mul kokën? kokulur Po te thua ti tjetri, ke nuk e kërkuar çfarë ndihmë. bën, rri ashtu. Dale, o, dale, o, dale, mos ta qemi. Dale, se ti i bën gjërat si do ti je intriganti. Po. Dale. Prandaj s'ka mund të ta futë në bllok. Marrë një udhë moje nëna. O vlla, ti nuk pranon të vërtetën, neve s'po të shajmë, as po të ofendojmë, ne po flasim si U njerëz. para bosh, po ku je rezan? Kupton? Njeriu bën muhabet, ka drejt me as po të shajmë, as po të ofendojmë. Fol si i rob. Muhabeti është vlla që ti ke kërkuar nder tjetrit. Po e kërkove nder tjetrit vlla, nuk ke çfarë me Po thonë. e kam kërkuar, më ka respektuar. Tani çfarë po ma thua mo ti? Po mos ja ul pra poshtë. Si mos ja ul poshtë. Edhe po ta thaj fjalë, mos ja Mos ja ul hudh, poshtë. do thot mos ja hudh. Ore Kozak, mos ja Po hudh. ka mos të ja ka të hudh. rera vlla. Ka të re rresht. Qa gjujtë o Brenda Sem? 2 muaj, 3 muaj. Gorrill Ka të re vdek rresht. familja, po nuk doli o Sem. Ose, lodhe, mo, katër gorilla. E po qa Sem gorrill. Ore, qa bëni këtu e valla? E Sem. Je, je ka, je, unë jam me Glevisin sot. Ku do vesh ti, o shok? E Sem. Në rob shtëpi mos ik. E batu. Ku të Jo, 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 mos jo. E burr, pse lodhesh? ja, Profesor po, mos ik po them. I ka jam me Glevisin, valla. Profesor mos ik në Qa rob Semi, shtëpi. e, mos Ore, ik. Ua, sa pse pa pse i gorrill. keni shuar Glevisit të shë? Qa? Pse e keni hequr nga loja Glevisin e valla? Kush e hoqi na loja Klevizën o profesor? Do tros O, ma bas. vetë valla. U fut në lojë, edhe them unë ç'a ndodhi o shok. U fut në live atë Tani, lojë. bjerë me I tha ekspert, pse s'mund të mund të Big Brother ti e babale ti e ti tjetri ikës na ke Po çfarë bacën, Sem. Blok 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 gjithë dhe iku. Pastaj u fut prap në live. I tha Zemi rri aty dhe na çave kari, tha blok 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 blok. Ore, tani një sekondë, Tashi valla. ishte edhe dy. Ha, O valla, më shok. lere këtu, o, lere. Jo këtu, jo, se nuk është këtu muhabeti. Ku është? Po them, po them tjetër gjë unë, valla. Ku o valla? Ore, ha, bukaj me këtë rrjet social, o, ka një muaj ai nuk e shikoj gjëkundi me asnjë live Po me... mirë çfarë të bëj unë o shok? Po Çfarë ima të bëj tani unë qa Klevizën, qa valla? ti bëj Klevizën e Semi, ke burr. o shok. Ore, Qa ti ti syn me bëj? atë, tjetri syn, tjetri syn, tjetri syn, tjetri syn. Me ke do hyj ai me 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 Ore, tha, amerikanët? ore profesor, mos fol kota me rap shtëpi, o shok. E të fol kota valla. Me mu hyn ai, o shok. Ore, le Ose ata si? i bukë klevisje se nuk nuk ka gjë. be. Ore vllai, po ti tash me marr aty Jo, me bë ti. port. O Po vllai, them me ty, marr ti, ka me bë përgjegjësi o vlla. Po përgjithësi nuk e di unë. Tani, me dalë për televizia aty kur ti edhe unë, edhe Fabio Lala e fusim për natë, rreshim këtu e lusim natë për natë, edhe më bë port mu, e ti thua asaj që, shiko, hap lojën të po më çon njëri live-in e njëri jam unë Po profesor. babale, klevisin e prisnin me orar, unë nuk e di ti. Klevisin e Kush e ka merrin prit me telefon, e orar, prisnin burra, me orar mana, për tyrë me profesor. klevisin TikTok. Po vlla. qa orari, Po, e burr më nuk vdek e di unë qa familja. prisin Qa Klevisin. orari, I Nuk e merrnin telefon klevisin e i thosh oj no klevis po. Kur të të ngrihet derri ty në 9, në 10 apo në 11 në darkë, që të hyjmë bashkë. O profesor, Top lista e o TikTokut. profesor, profesor. Edhe sot e edhe- ndjek Levisin si të O keqin. profesor, edhe unë jam Levisi si hyp 3000 euro në muaj. Profesor, edhe unë, Thjesht që lypin 300.000. edhe unë o profesor Po ja jashtë ai isha. është është gjuna. Edhe unë o profesor jashtë isha, po tani jam në burg. Ore, është Edhe tjetër Tony pjesa Montana jote, ishte s'merre shumë me i fortë, po vdiq. Edhe Tony Montana vdiq. Ishte i fortë ai, po iku. Po vlla, po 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 vlla, e ke tani, marrë e, në po- telefon tjetrin, po Po, ti po, po, përgjigjesh se ka kur marrë ai në nuk telefon. ka, Sharon, ai ashtu nuk na ka. su live-in, Aron. Po Zakut, po jo mua. Po them ty, po them, more, se ti se ke marrë, po them, more, ai që e ka A marrë. hyni me Aronin ju, o, o profe, hyni me Ai Aronin. që e ka marrë telefon. Do ta bësh. O babale, hyni me Ata që Aronin kanë apo marrë jo? telefon, ata ti përgjigjen sot. Po çuna, hyni me Edhe Aronin ti ajo? po, ku është Levisi kur hyn në live, Po ore, shko po dale. profesor ne kena bë levizin jo ti thot. Erdhi Aroni. Erdhi Aroni. Ja më O, kush e si. ka Aroni. Profesor, Klevisin, ta dish ti, atë Klevis që shef ti sot. Ky babala që shef ti këtu, i bënte post ditë për ditë në Instagram, po thja, aman, thank shakarin, bëjmë post. Rregull. Po mirë, ti çaj kushton te Kozakut si bëri për shembull një post për këngën. Jo, po që ta Nuk e dash- meriton, nuk e meriton se është mos minjos. Unë jam ai, është Po, je, Unë jam ai. Kosta, je, ka Po ju s'më jepni vata. fare, ti s'më jep hiç, ja, profesor ti më jep këtu mu. Unë jam ai, është kujtim që vetëm atë. Po shumë e shumë të tjerë këtu. Nuk më rrosh kare, atë më resha lek. Edhe asnjë gjë, i mbasha në live, i bësha post, edhe çfarë nuk u bosha. Kur të tjerë pagushin lek. Se dëgjova ty thon ka drejt Levisi. Ky Për çfarë- Levisi është sot këtu që i thot prit o zotëri. Atë o Aron, e kam në këtë kuptim. Më dëgjoj një sekondë që më kuptosh drejt. Ë, shumë nga këta që bëjnë live në TikTok, kur Klevisi kishte famë, O, e zot. merrin telefon dhe i thoshin o Klevis, do më Po valla fusin mua lidhe me mua se nuk e interesa fama, valla Jo se me ju kam ty, një o, fama valla. këtu. Lidhe me mua, çfarë drejte kishte ai? Jo, jo në lidhje me ty ore. Lere, Po ti djalë, Aron, s'pa ka shaj, qenë sa ma muzikë po shqipet- po. Prit Mos se e pak. O Aron, Ka qenë muzikë po ka lere. ka të drejtë në Kam lidhje bë, me pa ty. O pa pa, kam do. Është i vetmi djalë që kam fal nga këta që kam më kanë sha, edhe e kam fal privatisht në gjatë të Evis, çajt me non vet. gjë Prit dhe se po do babale, babale, o burr. Unë o zotëri, nuk kam në telefon ti me Po orar. babale, Gjon, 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 gjon. Po babale, prit ta Të gjej. më Të të thon pak Nuk e di shoku jo. Se çfarë kam bërë ty. Unë për veten time, Bllokoj pak zonin. kur kam qenë, kur kam pas mundësinë, Jo, gjithë të kam mbaroj, ndihmuar. Jam të folë, valla. E se- kam Po, të po, them që ti po, s'ke po, zgjedhur. po, po, sa ne E të kupton? lexu komente, E ti ti hedh poshtë. Bllokoj pak zonin. Ti hedh, O, ti hedh. o, o babale, Ti- një minutë, o vllai, sa ta. A më gjen o vlla? Ti të fshive. O babale, Të njeh më ti Ja s'ke. shkak profesorin o vlla. Veç një sekond. Dëgjoj sekond o. o, Më morën telefon, më ti the po balem hiq bllokun, okej. tash. Erdhe, më bëre bllok tipe, se se more hakun. O babala, a mund na me fol sekond me profesorin, veç profesorin Fol, do të o, fol. Çe sekond. Profesor, a ulen me ka sha nonën. Edhe e vetmi njeri që e kam falën privat, arsyeja ka qenë se më ka marrë me WhatsApp në kamerë, e më ka thonë, me gjithë një pjesëtar të familjes du me përmend, të qaj, të më thonë që si kam jetën, më falë vasë se më përshem. Te ka pa që jam të sëbi. Edhe i kam thonë që falë, se dhe unë jam fukara, jam kene, jam e do t'jem. Gjë këtu i sekond. Po. Nuk kam dalë një teme me thonë që më ka kërku falje me degjënë. As se kam publiku screenin me abo. As si kam thonë hajde hinë më kërko falje në live. E kam pra privatisht. E Në kuptoj. qoftë se unë e ta bëj këtë gjë ty. Shok, sa të jetë jeta ti duhet me më respektu, jo me, me ma ul kryt, kur, nuk ta kërkoj. Po mos më sulmu, ma, sepse ne falim sa dish me ne. Qose, do më thonë, qose diçka Normal, falim normal, për ajo, shumë. ajo qëndron. Bukur, kur unë isha të fol diçka me ty, desha me dalë të një meme, isha, o va, punë tona, a nështë për qafona, e tash, a putna, a prishna, o zina, punët e mia më tua. Ky tha, prit e tha, dhe mu zonë tha ti me profesorin, tha, qa keti me profesorin, tha, se e kam tha temin, tha unë. E kam nga, nga i më falë, nga s'ka pori. Okej. A është nga I thash Flora? Unë, unë i thash, provokim ishte jemja, sepse e dita sa ka i kërgut pak. I thash, du me bon grusht, i thash unë me profesorin, ti çfarë hadit ke? Unë tha, i dalë zot, hajde tha me më të këtë grusht. Tani një sekond, më më vlerëso ti. Tek e tek me ty unë i thash grusht po. A vjen do ti në Itali? Jo, tha nuk mundem, tha se s'më lon me hi në Itali. E din ti tash se unë e marrë shtëpi e po e di, pra tash e, nëse ti e din se s'hin dot në Itali, e unë nuk hi dot në Shqipëri, ti e din se ne ishe buk grusht tek për tek s'ka për të null. Apo, a, Po a e din? ndoshta lozi blofin ai. Bukur, pra ti e të jesh me mu live mu? Jo, re vlla, ai e ka pas, e pati në kontekst. Ose zotri, ore ti, ose je i marr pra me të meta menore, se unë kur thëm ty, hajde ta pos grusht ti thej dhom, E unë s'vit dot te ti, e ti s'vit dot te unë, të unë të tul pra aty tani, në publik. Po mirë ti i the shumë mirë ati hajde në Itali edhe. Jo, s'vit dot. Unë s'vit dot Shqipëri, pra ti do të ishe ul publikisht, ose s'ta kap logjika. Ose doni me ju njerëzit me inteligjencë dinakërie, kopillikut, se këto s'është Po, Aron. Ti e din se s'vit dot në Itali, unë s'vit dot te shteti jot, unë thu mu daj ta përzuresh. Pse vit ta Nuk di pse ngec Tani me- do të them ty. nuk di pse ngec ngec me dalë me kjo, sepse lesha s'ka për qenë. Pro, a harrove shok plagën e vitës se kam harruar. Unë un besoj, o, o Aron, me thënë të drejtën, mua nuk më duk ë, diçka që Me thonë drejtën, unë e po ta them një drejt më të kotë se ta drejtën tone, që këtë mut goje robi do të me e mot para se me lëshu i fjalë 300 herë. Sepse me lëshu fjalën, si lopa babin është kallaj, po mrapa me të hek me mua mrapa gabim. Me thonë drejtën mos e thuj, mos jep drejt kur mua ka më cënohet morali. Se Jo, jo, gabon. më dëgjoj, më dëgjoj sekond. I dhash të drejtë për pjesën që nuk e mbështesin ata që kanë marrë në telefon dikur dhe i thoshin o Klevis a do im live bashk. Nuk i kam dhënë të drejtë në raport me diskutimin me ty. Asha. Se po Mas na kam diskuton thënë për muhabet tjetër TikTokun, më mbrapa. O profesor, sa për te TikToku nuk du me hi se se më rrot fare. Kur ka pas Klevisi 10.000 veta në live, me Florin oficial, Klevisi ka tradhtu Florin oficial për 10 luana që ja ka afruar. A do me të thonë taman? E ka shit audiencën e vet me pare. As ja ka dhënë falë as Aleksit, po i tha ka Aleksi, hajde luj tek luj bashkë 10 luana ti dënim. 20 luana jep te Aleksi. E ka Ro, shit për moralin ca e vet, gjona, o- o audiencën, profesori, ka shikueshmërinë, drejt, besnikërinë, Aro, për zotin. e, e njerëzit që e kanë dhënë respekt, e njerëzit që lutën me Florin, e fitoshin ka 10 mirë në ditë, e në javë, e s'ku di unë, e tradhtoi Florin, e lanë rrugë, sepse Aleksi i dhurot të Luana, pra pare, shok. A, e ka shitur audiencën po aty. Po e pas na ka zënë jese si funksionon TikToku, se i dim gjanat më mirë se ti. Aleksi në atë kohë i thote, o shok, hajde, o dhoni të më shok, ke 10.000 veta live, ti me kuzakun, unë mundohem me, me ta blej audiencën o shok. Aleksi thote, hajde luajm bashk, po unë me te futë kryet dënimin, Ja. ku se çka ishte. Po, Po unë unë ti edhe një vët Luana, e tradhtoi Florin oficial, e blan rrugë, e shkoi te Aleksi të lujt. Aleksi i pagu të dënimet kur humte, po nuk humte shumë. Le, le, Humte se, tina o, mos, s'po du me përmend, po na i na kanë pjesë të live-it e majmë Ata ka shumë drejtë, mirë, profesor. Se na kanë aty të bën live. Aleksi ja ka blej audiencën, ti e shumë tjerë. Mos Rob thuj të mu, ti, e kanë profe, bën live. unë, babali, Aroni. Ue, nuk po i dal zot Aleksit, unë se është Jo, pak. are, jo, nuk e ndron nuk do dot. të diskutoj fare punën e Aleksit. O Aron, po deshe. Tani, Janë shit, o shok, janë ja kanë shit çdo gjë. Dakor, Mos dakor. ka zë mu, se i di më Dakor. mirë se të kanë. në në rregull. Ka shumë nga TikToku që kanë bërë TikTok dhe nuk ekzistojnë më fare. E kupton Po, se shumë kanë bërë në atë rrugë. Tani, Po shok janë. Levisi Nuk do ta ka lidhje gjejë atë rrugës. atë at përcaktimin e famës që e merr ti e ke gabuar. Në gjë sekond. Sa njerëz që kanë dalë me audiencë këtu në TikTok më dhe ka qenë një i Kosovës, nuk e di si harroj me 50.000 vetë në live. Fabio Lala, shok i jemi, tjetri, tjetri, ka dhënë ka një mirë me hin me blujt me ta. Shok, i kanë shit moralin, shikueshmërinë, respektin e publikut. Nuk ta merr kush audiencën po se degjenerove vetë. E sati. E sati ne paguajnë ka 1000 euro me i me lujt me ta. Ja pa e fusin për pam. Ti nuk e di Baca çka sen. në mbrapa shok. Ti mos fol për dikën se se din. Ndoshta unë e Kozakun e paguaj 1000 euro me një live me mua. Mos e thuj Kozakun, Bac, e kam fut një muhabet rolin- në privat, e pastaj, rolin me keq shumë e fut rëndësi. me Kozakun. E kam pagu ndoshta, o vlla, ku din ti? Ë, po se Ngriu di, në ka këmbë. pagesa për ty në live. Këtë se di jo. Ngriu në këmbë. Po ti mu kur nuk dit pra them atë fjalën, kjo atë fjalën është gjë e bukur Ja nëse që do të pyet të vërtetën. Po, valla, pra, Alexi, ke jo, problem po, për ty. Po Arati, ke di, s'po- po ka paguar Ka shumë. marrë fajt, pamen, ati Devisi s'ja ka marrë, as Aleksi, as Aroni, as Lek Kozaku. I kanë thonë, ka qenë të lutë me Florin me 20.000 vetë në live po. Po. Aleksi ka thonë, hajde luajm bashkë. Ti ban dënimin, unë gjuj Luana. Aleksi kur hum të gjute të betohem 10 Luana, 20 Luana, se më e më nuk tani shifrën, po mbi 10 ka qenë. Pra, Aleksit nuk ja dhuroi famën, ja ja, Ja bleu. Shiti. E marrësh. Shiti. Pse po pse po thuaj kanë përdorur për audiencë, nuk e ka La përdorur. o, shitja, shok, unë- la shitja. Po Blej. s'po them për atë o vlla, unë flas. Jo. La shitja. Gjithkush Do di Kozaka marr lek. Ai ka qenë momenti i Klevisit, Ja, s'ka pas se ndonjë kam famë qenë tjetër, shok, burrë. veç një atë moment që lutem me Më Florin. vdek familja për kokë çunë. Ke kësaj që ti Asnjëherë. kape me Klevisin çfarë? Pse ty ta kam shit audiencën që Po, po. hyje të respektoje. Një sekondë. O, Jo, unë s'kam audiencë, unë s'marr audiencë, unë s'u Te ja ti e di sa- kjo. Jo, jo. Unë edhe kur kam këtu vjen kalojnë 2000 Tani- të vjen e them ikni se do ta të mit. Klevisi, Unë vi me ti si krejt thua, çunat, të valla. hidhet mata në.